Po bëhen 24 muaj që kur ish konvikti i shkollës veterinare në Shkodër përfshin nga flakët duke lënë 190 familje në qiell të hapur. 7 prej tyre u stërhuan në ish konviktin e shkollës Serbim Broci, aty ku vijojnë të qëndrojnë edhe përgjatë këtyre ditëve të ftohta të janarit. Familjarët thonë se është e vështirë të përballosh temperaturat në nxehrë në këto ambiente ku mungon gjithçka. Ata nuk e dinë se kur mund të kalojnë tek banesat e rikonstruktuara, por Bashkia Shkodrës ka kërkuar që të hënën ato të paraqiten tek zyra shërbimit social. I vjetët të gjysna, tjertë, dy vjetë, e frenela, gjona. Sa rështi është? Bol, që më ma? Letrat, u kanë që fjallë të bashkia, për më shku me gëdit dhe me kletrat. Për zonë shumë fështirë, unë kam mërdit me thonë drejten, të është 2-3 ditë. Me rezistancë, në vogël, pa dërëj me ojta dite, që kënë me bodersit, se mjetë i shafën, apë zëtë rizke për him. Po në ashtim bashkia dhe që kënë me po. Në kanë që mesaj, po me shku për më interesu. Edhe për atë 2 mujve sa këna marrat letra në strehimin, të është me kismet zotit, të është se di. Projekti në zbatim të afateve të përcaktuara duhet të përfundon të në muajnë nëntor, me gjitha të duket se muajnë shkur do të cilë mbyllin e rekonstruksorit të këtyre banesave, pritet për të parë në ditët vijuese, nëse do të ketë dakordësi mbi kushtet e strehimit të këtyre familjarve dhe të bashkisë të Shkodrës.